Dua të ndalim pak tek politika e brëndshme në Serbi, protestat forta kemi parë në Novi Sad, në Beograd, çfarë po ndodh, kush po i organizon këto protesta? Protesta e parë u mbajt rreth një javë më parë në Novi Sad për shkak të një incidenti rrëzimi të një strehe në stacionin e Novi Sadit ku mbetën të vrarë disa persona. Por kjo ishte vetëm e organizuar nga vetë njerëzit. Ishte një reagim instiktiv ndaj politikës për të treguar që njerëzit nuk mund ta lënë me aq atë ngjarje. Regjimi u tremb dhe dërgoi disa vandal për të kryer akte vandale në Novi Sad, për të treguar që këto protesta janë të dhunshme, të egra e të tjera, dhe se opozita që mund të jetë pastyre, i synon destabilizimin e vendit. Nuk shoh ndonjë gjë të rrezikshme për regjimin në Serbi, sepse asnjëherë në historinë e skenës politike në Serbi nuk ka ndodhur që një protest të arrijë rezultate pa mbajtur zgjedhje para tyre. Dhe këto zgjedhje duhet të fitohen nga opozita dhe më pas protestuesit të mbrojnë në rezultatet e zgjedhjeve, por pas zgjedhje nuk mund të arrijet asgjë. Sa për të qënë i sigurt se nuk gabohen, mund të përmend një fakt që përmendet në ditët e sotme. Vetëm një ministër i infrastrukturës në qeverinë e Serbisë dhe dorheqen dhe askush tjetër nga qeveria u arestua për koncesionet ndaj sipërmarrjeve private dhe gjithashtu 17 protestues u arestuan edhe pse nuk kishin rekorde kriminale, edhe pse nuk kishin kryer vepra kriminale. Ndaj regjimi kërkon të përhap frikë mes njerëzve, por nuk është gati të sakrifikoj askënd që mund të jetë përgjegjës për këtë tragjedi. Dhe kjo do të çojë fatkeqësisht drejt tragjedive të reja, dhe nuk e di se çfarë do të ndodhë. Pavarësisht se protesta në Beograd është për motivin e vdekjes tragjike të personave në Novi Sad, ka pasur edhe nga ata që e shikojnë si të instrumentalizuara nga njerëz që punojnë për interesat Moskës pas atij afrimit të Vučić me Donald Trump me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj se zhvendosja e protestës nga Novi Sadi në Beograd ka pasur vetëm një qëllim, që të nxisë protestat. Në Novi Sad ishte dy fishi i protestuesve, edhe pse është një qytet 5 herë më i vogël se Beogradi,
por janë shumë të vendosur të kërkojnë drejtësi dhe të bëjnë gjithçka për të realizuar këtë. Në Beograd nuk pati një mesazh konkret politik, nuk pati lider politik që e ndoqën protestën. Dhe nëse shohim pamjet nga protesta e djeshme, disa nga protestuesve protestonin me flamuj kundër bashkimit evropian. Ndar, nëse nuk jeni për bashkimin evropian, do të që jeni për Rusin, për BRICS, për grupimin BRICS. Dhe regjimi në Serbi ka bërë një punë të madhe për Rusin, duke vendosur, duke shpenzuar energjinë e njerëzve në protesta, duke vendosur perëndimin bashkimin evropian dhe shtetet e bashkuara, duke i cilësuar si fajtor për situatën në Serbi dhe rusët si të mirë dhe miq të përjetshëm të serbëve. Në të njëjtë e gjitha kjo në të njëjtën kohë kur Serbia po bën marrëveshje me bashkimin evropian. Dhe kjo është arsyeja përse Vučić po luan këtë loj politike në mënyrë inteligjente, duke vënë opozitën kundër bashkimit evropian. Dhe ky është mashtrimi më i madh në gjithë këtë protest. Zoti Çanak, faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit juve, kënaqësia ishte e imja.